edhe Rikamel nisën. Madje po aludohet që debati tyre ka nisur edhe më hershëm pra se Big Brother VIP, duket se vajzat njihen për te i. Njihen edhe jo vetëm formalisht, ë? Jo, unë të kuptoj, ato njihen edhe nga jeta jashtë kësaj shtëpie. Dhe duket sikur, por edhe duket të varet se si kanë dhe marrëdhënie të jashtë shtëpie dhe aty e gjejnë rastin. Dhe çfarë bëjnë e gulfojnë njëra tjetrën. Për të dalur se unë jam këtu unë jam më sipër se ti, unë synoj më shumë se ti, unë kam lojra më shumë se ti, unë kam dinamika më shumë se ti.